Bab, unë e kom pas thy atë dritaron atëherë kur je pas bën nervoz. Po. Kuferat ku të vinë Kosovë, se këtë familja këtë dhe ka, në dhe s'ka nevoj një pru kur gja, familja jote do të më respektu. A shkojnë kuferat të ti? E di që të kjo. Ja, të gjithë. Ah, që pje të reka. Shqiptarët, kërë mi bojnë zhurë mi në rend. Seriozisht? Po hinë në dyqan bojnë zhurë, me thënë kuku ku ka sa shtrejt çmime. kuka. Ushqimor ju e keni ato. Ushqimor është i... E di që burri zakonisht tradhton me punëtorën. Ja. Mbare Aj, aj, çfarë aj. në çfarë. Burri Po ti kje je dhe më i par punëtori gruaje. atij. Hajde shkejnë da, se... Hajde, hajde, Ja, hajde, hajde, se shkejnë da. bash temën e kam profe. Po, Perfekt. Qysh jene? Mirë, faleminderit Ju jeni? shumë. Nga Zvicra. Ti Zvicrës. Prej Zvicrës. Emri jetë soj? Shkendije. Ka i tje? Unë jam i Gjilanit. Me opqin. E ti? Unë jam i Gjilanit, Lashtic. Ke ti ke ke me Malishevës të kokë. Po, O, pirri. Malisheve e Gjilanit, jo Allah të Malishevës. Ah, kujtova që Ja, Malishevës. ja, ja. Ja, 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 edhe që është e ka rrishna, po ma pak. Qysh me të kalu? Mirë, shumë mirë. Keni fëmi? Po, tre i kemi. Elian, hajde këto po. Tre. Dy djem e Jo, një ma i vajzë. vogli, Jo, ma i po se vogli, gani. edhe A dy keni kena. marrë ndaj fëmi? O, Pikachu, qysh të kam? Ngam. Hajde që thot ti djalë? Ngam. Ti, ma shumë po ti plotëson dëshirat babi apo mami? Kallzo drejt? Mami. Mami? Po. Ngam. Çka i kishe thon babit që tash ti që si ke thon diçka kor? Ëm, E kuptove. të dua, si s'e di. Okej, ngam. A ke bo najherë naj problem që e kem shef pi babit e di veç mami e mi kallzu se ai bab, bab unë e kom pas thy atë dritaron atëherë kur je pas bën nervoz. Po. Cili është ai problem? U, ku, kam marru me. Ah, ata zemrën. Ah, jo, jetoni në Zvicër. Jetë në Zvicër. Familja burrit ka, burrit ka marrë ty apo ti e ke marrë burrin? Burri. Ka marrë. Po. Allah hile. Qysh po kalon me nusën? Shumë mirë, shumë mirë. Që 25 vjeç, Që 25 vjet. 25 vite i bëmi që jemi Kuferat. Kuferat ku të vinë Kosovë. Se këtë familja këtë dhe ka, në dhe s'ka nevoj një pru kur gja, familja jote do të më respektu. A shkojnë kuferat të ti? E di që të kjo. bashkë. Ja, ja, të gjithë. Ja, ja. Te kush vje Njek, bakshishe? njek, njek. Ku që një bakshishe ma shumë ka zë drejt të dojta? Që një ma shumë se të shpia? Ëm, pa, e. Normal që po. Ja bajka me krye mos kallzë. Jo, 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 se nuk të kupton djali krejt. Po çka? O, Se më do shumë frëngjisht zemrën. fol. Okej, Adë dhe nga. kupton. A, jo, jetoni, Unë do të jam për këtë. jetoni Na, në Zvicër. Në Zvicër. Me çka mirësh? Na jemi pavarur, kemi një dyqan ushqimor. Okej, bravo. Bashkëpunimi. Qysh pluhet biznesi? Mirë, shumë mirë. Si të jesh serioz, si të bësh punë të zellshme. Okej. Çmimet, a i rritni ku të vinë shqiptarët, a i ku i diktoni shqiptarët që erdhni shqiptar? Ah, që pje të reka. Shqiptarët, kërë mi bojnë zhurë mi në rend. Seriozisht? Po hinë në dyqan bojnë zhurë, me thënë kuku ku ka sa shtrejt çmime. kuka. Ushqimor ju e keni ato. Ushqimor është i... Unë e një njeri ma herët, e mora një intervistë, tha, unë e kam një pizzeri, tha, në momenta që më lypin, be ma ke qapin majanizëm, gjermanisht, tha, e di që jo i Kosovës, tha, dhe i tham, apo do ke qapa majanez, tha, i tham shqip, tha, më thot, që kësha shqiptar je, a?" E, qa, tha, e vërtet. mi një herë, tha, e diktoj. Ajo, e diktoni që bojnë zhurë, Pak zhurë shumë, po. seriozisht, a kënaq që kur t'i nini shqiptar. Po normal, na jemi shqiptar. Po, shqiptar, nuk kem shefim që jemi shqiptar. Pas liberalizimit vizave, a mos sinqert më Po, kallzu. drejt, drejt. Pas liberalizimit vizave, ma shumë kanë ardhë musafir pianës tane apo pianës tane? Ja asnjë Sa së një anës, nuk kem Se- shumë musafir. Se punojnë krejt unë puna Punojnë, dhe s'kan kofart më. Kërkush së ka një vizitua? Ende, Po vllavi, ja vllavi aty u kom, po. A e veç davi do më Po, thonë nga ona na, jote, nga na, e? ha. Edhe nana Vllavin ime. se ki be gjanak. Ja, ja, se kam. Ja, nuk e kemi. Se ma shpesh kish ardhur. E, vallahi e di me pas pas vllavin pa gjanak. O vallahi, a gjelozën kunata. Jo. Ku është kunata? Seriozisht? Jo, shumë mire. Vallai pak më herët tha, që ajo shtriga do të kamera. Ja, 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 ja. Ja, sa që është kunata jem shumë e mirë, është Ti je si më e motra vogël e ime. më e madhe. Kjo është më e madhja. A, vallai vjerra tha, ma shumë e dua ta, tha sa ty. Ja, ja, njëjtë në A e kadesh. ki gjallë? Ja, ja, s'jam Se ki. gjallë. Jo. A e din që unë jam i bindur, reja madhe duhet ma shumë se reja Ja, ja, vogël. njëjtë në Ja, ja, ka kadesh. thonë valla që është e kom një. E di, e di edhe unë e kom Po, një. po, Unë si kom një. Edhe plus dy dina ja kish lënë asaj. Thuj që unë i ble vetë. Ja, ja, ja. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Po të kanë harmoninë mes veti. Punojnë. Çfarë mesazhi i kishe dhënë çdo çifti që të punojnë bashkë? A, me bashkëpunu në mes veti, më kanë të lumtur, Ju punoni bashkë? po, Bashkë punojnë. bashkëpunoni. E di që burri zakonisht tradhton me punëtorën. Ja, mbare Aj, aj, çfarë, aj. çfarë burri Po ti kje je dhe më i çfarë punëtori gruaje. atij. Që? Që? E vërtet është, se mos na mendu. Cilin daje do ma shumë? Një dojë dhe që do. Unë e kam veç një vëlla dhe katër motra. Po. O, inshallah e run Zoti e bat një qytet për ti. Faleminderit. Kuna i kishe thonë diçka, i kishe zhbo selam. Kuna, ka të drejt? Dush me përshëndet dikon. Ka me përshëndet. Kam do me përshëndet. Për ma më shumë më mi thonë, oj të zja Zilfi, oj të zja Zilfi, ta zemrën të përshëndes. Motra jem, s'e di. Motrën e vet, po do me O, co motra i ki? Një. Një motër e ki. E sa vllazni? Një. Një. Edhe një vlla, e dy, tre fëmijë keni, ja. Shka i kishe thonë motrës tane? Haj, thuj diçka që si ke thonë kër, Haj. në kamerë. Që ka motra emnin? A? Që ka motra emnin? Liza. Liza. Po. Oj Liz, ngoj shka po të thot vllavët i vogël, ngo veç ngo e Liz. Veç për ty Lizo të ba. Shumë të dua, je shumë e mirë, s'po moj me... S'po moj... O, s'po muj mi thonë që edhe unë e du shumë, edhe unë ti du shumë. Ta zemrën. E jo të dashur miq, rrini me neve, sepse gjanat e mira i sillim veç na. Një familje jashtëzakonisht shumë e mirë, mes Prishtinës jetojnë në Zvicër. Thjeshtësia mbi të gjitha. Rrini me neve sepse e bukura ka një emër, ai emri Nana. Kosova Info. Faleminderit shumë. Ju rujt Zoti. Zoti.